Katër arsyet përse nuk duhet të flini me gojë hapur. Gjumi ka një ndikim të madh në shëndetin tonë të përgjithshëm. Jo vetëm që duhet të flini 7 deri në 8 orë, por gjithashtu është i nevojshëm edhe qëndrimi i duhur gjatë gjumit. Pozicioni i gabuar i trupit mund të shkaktojë dhimbje dhe lodhje të trupit. Përveç kësaj, shumë njerëz flen me gojë hapur dhe kjo jo vetëm që shkakton ngërritjen, por ka edhe një sër pasojash të tjera. Dëmton dhëmbët. Kur flini me gojë hapur mund t'ju dëmtohen dhëmbët pasi rrjedhja e ajrit tham pështymën. Më pak pështymë parandalon grumullimin e plakave që rrit numrin e baktereve të pa dëshiruar në goj. Kjo do të shkakton të prishje në dhëmve. Shkakton frymarje të keqe. Kjo gjendje shkaktohet për shkak të pështymës. Kalimi i ajrit nga goja zvoglon aftësinë e gojës për të pastruar vet. Shkakton lodhje dhe raskapitje. Nëse e flini me gojë të hapur, zvogloni rrjedhën e oksigjenit në, në mushkrit tuaja. Sa më pak oksigjen në mushkri, aq më të lodhur dhe të raskapitur do të ndiheni. Buzë të thata dhe të çara. Kur flini me gojë të hapur, lëngu në gojën tuaj thahet e përpasoj. Zgjoheni me buzë të thata dhe të çara.